Për nga studia lajme vete da të leshi kuesë të televizionit të resi zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillon me më të reja që kanë të bëj me vendin tonë. Kanë bëritur 20.000 formular dhe në fund të këti muaj dhe do të mbri një dërgesë të shtesi dhe në qeshor. Askush nuk e, e saboton askënd në Ministrin e Punëve të Brençme, deklaroj zëvëndës Ministri Plotësuesi Punëve të Brençme, Mitko Bojma i cili se bashku me drejtorin e Biros për sigurin publik, Sasho Tasevski, realizoj takime u dhe e sektorit të punëve të Brençme në Kumanov. Duke ju përgjygjur pjetjeve të gazetarve për zëvëndësimin e dokumentave, Vojma Caljev tha se deri tani janë lëshuar në bi 1 milion e 300 mil pasaporta. Askush nuk saboton askën në këtë ministri, betëm do të them se ditën, kur është bërë rëpranim do rezimi mes Ministris Pasoski dhe Ministrit Toshkovski, ka në ardhur 50.000 formular, ditën tjetër ka në ardhur 20.000, nuk bëhet fjalë për do një sabotim në presim një dërges më të madhe i deri në fund të muaj, gjithashtu në qeshor do të arri një dërgese madhe që do t'i prosojtë gjithë nevojat e qytetarve. Ato që kanë bërë fotografi të i marrin dokumenta, tha Bojtë Maciljev, Lidhur me informacionin se disa vende lejoj hyrje në vendin e tyre me dokumente të vjetra udhëtimi, dhëtimi, vëndës, Ministri Plotësues Ues se vende duhet të mbajnë qëndrimi dhe u bëjë thirje qytetarve të Macedonis që të nëzirin dokumentat. Kërëm Dimitar Kovacevski në apjene e poliklinikës së Sarajit, Lidhur, lidhja social e Maqedonisë do të ketë kandidat për president, këtë e ka bërë të ditur kryetari i kësaj parti Dimitar Kovaçevski, ndërkaq ai theksoi se si Bashkimi Demokratik për Integrim ka opsion të mbështesë kandidatin e LSDM-s ose të kandidojë në vetë. Sipas Kovaçevskit, LSDM-ja do të shpallë kandidatin e saj për president në fund të këtij muaji ose në fillim të marsit. Këtë periudhë po punojnë për finalizimin e programit për zgjedhjet dhe për saktimin e detajeve për recurin e elektorale, si brënda partisa është edhe me partnerin e koalicionit, tha Kovacevski, i cili theksoj se kandidat të tyre do të mbështes nga partia politike progresive. A i theksoj se bëdoja si parti do t'i i vendos nëse do të mbështes kandidatin e tyre, apo do të propozoj të vetin. Bëdoja ka opcione që ose të mbështes kandidatin ton presidencial, ose të kandidoj kandidatin e vet presidencial, për kjo është vendimi partisë të tyre, nuk është vendimi i, tha Kovacevski. Kryeministri teknik Ala Gjafiri ka deklaruar se si Ali Ahmeti nuk do të kandidoj për president të shtetit. Zotri Ahmeti ka misione dhe nuk është të pretendent për funksion si që di dhe mendoj se si nuk do të pranoj. Nuk ka nevoj të dëshmojmë më dhe të të ektojmë kush është dhe sa pas 50 viteve kontribut në gjërat në këtë shtet dhe për këtë shtet dhe qytetarët e këti shtetit. Misioni ti është e Europa dhe bashkimi e Europia dhe po punon atë mision. Nuk më ndoj se ka prioritet garimin në lidhje me këtë funksion, po të do një funksionin do të amari kush do që të donë, tha Gjaferi. Gjaferi gjithashtu folje dhe për foshatën zjedhore dhe tha se nuk do të ketë para bugjetore për reklamat partijake. Qëndrimi im është që të mos ketë para bugjetore për reklama në aspektin para zjedhore, por ju do të shkoni në shtëpituaja për të pjetur sepse ata insistojnë në atë liqë. Do të akuzojnë sërisht e do të, qëndrë, do të jetë qëndrimi im gjë që të mos ketë bugjet para bugjeti, tha Gjaferi, ja vizitës në kampusin e universitetit në në Terezja në Shkup. Kjo deklaratë vje pas insistimit të Taravarit i cili është për kandidatë opozitar shqiptar që të ketë kunder kandidat Ali Ahmetin. Furnizimi i pajisive ushtarake i mbështetur nga Fondi Europian i Paches me 9 milion euro, po e zënë si pas dinamikës planifikuar, është konfirmuar në takimin e esotëm të partë komisionit të Komisionit Drejtu e së mbajtu në shtëpini armatës, njoftojnë nga Ministria e Mbrojqes. Komiteti dëjtyra kryesore të cilës është të realizimin e këti projekti përbën nga përfajsues të Ministrisë e Mbrojqes, shtatë madhërisë armatës, organizatës për implementimin e masës e fondeve Europianit të Paches, organizatës për avansimin e siguris njërezore dhe delegacion të bashkimit e Europian Shkup. Drejtori i shtatë madhërise, generali brigada Simeon Trekovski në hapin e takimit situajt, në kumëtes ka theksuar se kjo ndik me bashkimit e Europian e destinuar për nevojat e armatës e Macedonis, do të i përforcoj kapacitajtet e armatës, do të ndikoj në zhvillimin e aftës si vëmbrojtëse dhe do të veprimit të armatës. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në vendin ton, e lajme do të viojmë me aktualitetit që kanë të pojme rajonin ton. Në komunën e Dibrës gjatë vitit e kaluar 2023 kishte një ullje të lehtë të numri të kurorëzimeve të qifteve. Si pas të dhënave që në kumtoj u dhej si njësis për Libra Am dhe Evidencë në Dibër Gjeladin Trenova janë registruar gjiset 180 kurorëzime. A i shtoj se në krasi me vitin para prak respektivisht 2022 ki numërësh ma i ullë pasi që në vitin 2022 janë registruar rreth 200 kurorëzime po nga një tiburime së qifteve që janë kurorëzuar ka edhe bashkë qytetarta që jetojnë në mërgjim, por dishirojnë që kurorëzimet të realizojnë në komunën e vetë. Pas problemeve që kishin në planin ku realizojnë kurorëzimet, ta një ki problemu te i kalua dhe sërish kurorëzimet e realizojnë në objektin e pushtetit vendor me përfajstues të evidencës të regjisit amnë të i bërë. Në gjykatën themelore të Dibres ka edhe porot që janë para par me ligjin për gjykat. Kryetari gjykatës Mersi Marku në intervistën për televizionin 3 deklaruje se e bëhet fjal për një numër të përcaktuar të porotove të cilë shumë e sukses e realizojnë aktivitetet e tyre. Në lidhje me kualifikimin e porotove, Marku thosë se sërish bëhet fjal për të ri juristë të cilë shumë me sukses i realizojnë aktivitetet. Sa u takon porotve, kemi numër të caktum të mjaftushën porotës dhe jenë të regullë sa e rë që kemi nevojë tjetë për jasim, bëjnë regullisht, nuk kemi problem në ati, jemi të mbullu me paratët. A janë di branë buratët, apo jo? Paratët janë di branë, jenë, i kemi zjetë këtë jemë të ri, jurista që të api mundësi edhe ato të kënë kontakte me gjikate, me procedurën gjikates që ta nënsonë në punën më të tjeshme. Komuna Rurale Mavro Vorostush ka fundi vitit të kaluar miratoj bugjetin për vitin 2024. Bugjeti arri në 255,7 milion denar nga lartësia për mendur e bugjetit 84 milion denar janë për arqime për projekte kapitale. Si pas kuretari të komunës me datë kurtoski, me projektin e lartë përmendur, do të sanuajnë dhe intervenuajnë aktivitetet në sferën e infrastrukturës në ditë sa lagje rurale dhe pritë që të realizujt edhe sanimi rrugëve, por edhe sanimi i ujës jelësit. Nga viti në vitë rritet sasia e mbeturinave që e derdhe në deponin e Dibrës, si që është e njohur deponin e Dibrës është në dalje të Dibrës. Nga dërmarja komunale standartit, thonë si dëpunë mbushet me një dinamik të theksuar. Në deklaratën e dhënë në këshillin e komunës e Dibres, kuretari Dibres e kur anduka, tha se ka mundësi 4 dhe i në 5 vjetë dëpunjet të mbushet. Si pas ti, zidhja shë jetë në dëpunin e rajonale, cila po ndërtojt në apërsit të manastirit, e ku të dërgojnë edhe mbeturinat të Dibres. Momentalisht në deponin e Dibrës shien edhe mbeturinat të cilët vinë nga fshatrat e rikës të poshme pasi që kanë kontratë Komuna Mavrovërës në kështush me ndërmarjën kommunale standarti. Në Dibër disa vite me ratë funksionon me shumë sukses klubi bjeshkatarve Dibra. Ki klub ka shumë aktivitete e veçma në periodën e verës. Gjatë kosa aktiviteteve të klubit gjatë një gjithjesë maleve marin pjesë edhe bashkë qydetarë tanë që jetojnë jash vendit. Udejësia e klubit thotë se interesimi për të antarësuarë është në rikje edhe për kunder asaj se ka një aktivitet dhe realizojnë në kushtet të rënda dimërore. Disa antarë të këti klubi unë gjitë në majët e malit me qëllim që të shojnë dhe të rënjim për realizimin e shtyqeve nga projekti mesdibrës dhe peshkopis për zhvillim të turizmit. Kuretar e këti klubi, Maksut Këllugë, thotë se këti klub është shumë aktiv. Shikuj se respektuar, kjo është e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falim të rojë për vëmëndje, ju rojë shikim të këndqëm me programe tona televizive. Bashk, miru pafshim!